33 vite më parë në 8 gushtin e 1991-shit, dorëshënohej Eksodi i madh i shqiptarëve, të cilët të ngarkuar mbi një anije mallrash lundruan drejt tokës së ndruar, Italisë. Anija Flora mbërriti në portin e Barit, ndërsa sipër mbante mbi 20.000 shqiptar të etur për liri dhe të sapo dal nga izolimi 45 vjeçar i një prej diktaturave më të egra në botë, asaj komuniste të Enver Hoxhës. Ikja ishte për masave të mëdha, atë sa të konsiderohej e ngjashme me eksodin biblik. Ndonë se emigrantët shqiptar udhëtuan për një të ardhme më të mirë, ata mbyllën fillimisht në stadiumin e vjetër della Vitoria, ndërsa më pas u riadhësuan për në Shqipëri. Por pavarësisht këtij fakti, jo të gjithë shqiptarët u kthyen në Shqipëri. Emigrantëve ushqimi u dërgoi me helikopter, ndërsa nuk mungonin rastet kur shqiptarët përleshëshin me policinë pasi tentonin të dilnin prej aty. Brenda 2 javësh shqiptarët u rideguan sërish në Shqipëri me anije dhe aeroplan. Sipas shifrave të asaj kohe, në vendin ton u riadhësuan 17.400, ndërsa në Itali mbetën 1.500 vetë që kishin paraqitur kërkesë për strehim politik, anija të mbushur ku njerëzit varëshin ku të mundeshin deri tek shtiza flamurit. Kjo ishte tabloja që kujtohet edhe sot. Imazhet përmes fotove dhe videove nga anija e stërmbushur me shqiptarë në drejtim të Barit sillet shpeshherë në vëmendje. Eksodi i shqiptarëve hapi kështu një kapitull të ri për vendin ton, ndërsa edhe sot pas më shumë se 3 dekadash duket se ky fenomen nuk ka të ndalur, ndërsa shqiptarët vijojnë të largohen nga vendi i tyre në kërkim të një jete më të mirë.